2010, trupat të kryqytetit janë bashkuar forcave zjarfikse të Laçit. Kjo u pa e nevojshme bërë me dia autoritetet e kryqytetit, pasi vatra të shpërndan dhe terreni me pisha, favorizon të shpërndarjen e flakëve. Kjo është një situatë e rrezikshme zjarri fajtikisht, sepse edhe pylli këtu është pyll me pisha dhe zjarri merr për masa shumë të shpejta. Kështu që është pa mundur të përballohet në një bashki, nga forcat e një bashkie. Kështu që me të marrë njoftimin, në Lviz janë vënë edhe bashkitë që janë afër me bashkinë e Laçit. Gjithashtu kemi ardhur edhe nga Tirana me 2 automjete me 10 forcat shërbimit zjarfikës, ka ardhur edhe shërbimi zjarfikës i Kamzës. Shkëlqim Guçe, drejtori i shërbimit zjarfikës të bashkisë Tiranë, tha se zjarret janë neutralizuar, ndërsa kujdes po bëhet në zonën ku ka edhe banesa. Bala kryesore e zjarrit e shfikur është neutralizuar dhe po punojmë me vatrat e vogla të zjarrit për ta eliminuar komplet, sepse dihet që me temperaturat e larta dhe me pyllin dhe me ambientin ku është ky zjarr, asnjëherë nuk është e sigurt, kështu që ne do të vazhdojmë të rrim me orë të tëra. Tani jemi të përqendruar në zonën e banesave, që mos na dëmtohet as i banesë dhe them që vala kryesore ashtu siç thash edhe më parë është neutralizuar. Zjarri në këtë zonë dyshohet të ketë qenë qëllimshëm, ndërsa është bërë ndalimi i qytetari, i cili duke digur disa mbeturina, ka shkaktuar zjarrin që është përhapur më shumë si pasojë e erës.